kryetari i Partisë Demokratike, mblodhi në një takim aleatët për të vënë në jetë aksionin e ri opozitar. Pas takimit në Selin Blu, Basha bëri me dije se ka një vendim që deputetet opozitar të ulën me të zgjedhurit e tyre, të cilët po përballen me pashpirtësinë e qeverisë për t'i shpënë në kufi të uris. Kryet Demokrati paralajmëroi edhe rrezikun tjetër që sipas opozitës i kanoset shqiptarve, shkatrimi i ëndrrës europiane. Deputetët e opozitës, Partisë Demokratike dhe të aleatëve të jenë gjithë kësaj jave në bashkëbisedim dhe kontakt me qytetarët, me ata që janë fund-fundit duke ndjerë ditë për ditë hallet dhe problemet e panumërta që po ju vërtit kjo qeveri me papërgjegjshmërinë, paligjshmërinë, pashpirtësinë e saj në vendimet korruptive dhe mos vendimet sa i përket problemeve kryesore të vendit që janë papunësia dhe varfëria, si dhe po koordinojmë me aleatët tan aksionin ton opozitar sa i përket shkeljes së paprecedent të kushtetutës, ligjit, rregullores kuvendit, e cila rekordit saj të zi në opozitë si bllokuese e statusit, po i vendos një rekord tjetër të zi tashmë në mazhorancë, në fakt si dirigjente e rrezikimit të aspiratës mbar popullore shqiptarëve për integrim në Bashkimin Evropian. Por, a parashikon opozita e bashkuar të bojkotojë betejën parlamentare? Një përgjigje e ka kreu i republikanëve, i cili ndali hapin para mediave. Do të vendosim të gjithë së bashku ditën e njëjtë në mëngjes se kush do të jetë veprimi brenda parlamentit, jashtë parlamentit e kështu me radhë. Por ajo që nuk kemi për të pranuar është që ne të vazhdojmë të jemi pjesë e parlamentit, i cili nuk do të funksionojë sipas rregullave dhe ligjit. Në tryezjen e bisedimit me Bashën, ishin demokristiani Nart Ndoka dhe Dashamir Shehi, i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar. Ndërkohë, kreu i Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet kishte dërguar për ta përfaqësuar në takim deputetin e partisë së tij, Dashamir Tahirin.